Kryeministri Edi Rama ka sfiduar hapur Departamentin Amerikan të shtetit, që vetëm dy dit më parë ka kritikuar mungesën e lirisë e medjes në Shqipëri. Edhe pësi në një dit pushemi, si që është 22 marsi, Kryeministri ka urdhuruar institucionet e varësis të mësu në ambjentet e presti Resort për të konfiskuar godinat pas një njoftim para prak dhe madje edhe pa një vendim gjukate. Shembje e resortit ka zëmven të rëndësishëm në raportin e Departamentit Amerikan të shtetit, duke cilësuar si një trysnim bi medjet. Kujtojmë se më 4 djetor, Inspektoriati Komëtar për mbrojtje e teritorit prishin një hotel, duke përmendur shkeljet të rënda të ligjeve të ndërtimit. Në datën një djetor, kompania ndërtimit të resortit kishte depozituar një padi në gjukatën administrative të dorset, duke kërkuar një vendim në pritje të shqyrtimit ligjor të urdrit të prishje ikmt IKMTS. Gjukata nuk caktoj me njëherë gjyshtarin dhe ikmt këmë me shembjen. Pronari hotelit i cili gjithashtu zotëron edhe disa medje dhe bizneset të tjera, pretendoj se hoteli ti u shkaterua për të mbytur kritikat dhe mos pajtimet. Qeveria pëhoj se veproj në përpullëthje me ligjet në fuqi, dhe se kjo prishje ishte një pjesë e fushatës më të gjerë për të rinjosur ndërtimet e palishme në vend. Në raport të kësoj qartë, se vazhdon kjo shqecim dhe se kritikat e hapur andaj qeveris mund të kemë pasoja negative dhe nuk aloj as 24 orë dhe me njëherë ka një sërsulmi kryeministri trama. Të kësa shi vetë mja kua në detin Adriatik, duket se qeveria, pali që mëris shkë për të sekuestruar dy godinat e prejsti gjresort, me styre dhe një kënd pushimi. Por këtë ndërryrje, avokati e ka cilësuar si një vendim nul, por ndërsa të qështja është në gjukatën administrative, të pranishëm në këta aksion të paliqëm, u bën edhe përfajcuis të Ministrisë të Shëndetsis, me pretendimin se Godina do të jenë në nëadministrim të këti digesteri.